Urgjencat pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës kanë ardhur duke u rritur. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga mjekja e Spitalit Rajonal të Shkodrës Durata Uruçi. Ajo thotë se në vitin 2016 kanë qenë 23.338 urgjenca, ndërsa këtë vit janë 34.428 të tilla, duke përfshirë këtu edhe urgjencat pediatrike dhe infektivit. Verim që urgjencat pranë Spitalit Shkodrës kanë ardhur duke u rrit. Në vitin 2016 kanë qenë 23.338 urgjenca, kurse këtë vit, pa u mbyllur vitja akoma, janë 34.448 urgjenca, të futë mbrënd urgjencat pediatrike dhe urgjencat e infektivit. Pra, ka ardhur duke u rrit numri i rasteve që paraqiten urgjent në Spitalin e Shkodrës. I shërben për me paraqit punën që bën mjekët në Spitalin e Shkodrës, kualitetit që ofron ky spital dhe shërbimit që ju vjen pacientëve që paraqiten në klinikat tona. Ndër të tjera, mjekja Uruçi kërkon përmirësim të kushteve në repartet e Spitalit Rajonal të Shkodrës.